Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se vini përsëri në Zodiac Oracle, këtu ku kemi takimin tonë të përjavshëm, për të parë se çfarë java ju ka rezervuar apo jo. Kështu që shenjë dashur e demit, mos hezitoni të bëni like, follow dhe share dhe nisi menjëherë parashikimet e javës për shenjën tuaj. Atëherë, kjo javë kujdes me manipulimet, pra nis me manipulim mendor dhe fizik. Java për ju, me sa duket ka persona që akoma duan të përfitojnë nga ju, nuk u a thonë gjërat ashtu sikur se realisht janë, do bëni kujdes këtu si në planin personal, ashtu dhe në planin profesional, shumë prej jush do të kuptoni se jeni të ndrydhur, ose si ta thuash jeta juaj duket sikur drejtohet prej personave të tjerë, ka shumë presion në jetën tuaj dhe këtë gjë nuk e duroni dot më. Do të thënë, mundohuni të kuptoni se kush janë këta persona që duan t'ju drejtojnë jetën të bëni si thon këta, ose nëse ka diçka që nuk po ju ecën siç doni ju dhe përpasoj ndjeni se nuk e keni vetë ju kontrollin e jetës tuaj, është pikërisht tani momenti të bëni sa thuash të shkëputjen e madhe. Sa thuash të bëni edhe me të vërtet kështu se dhe muaj gusht për ju, me thënë të drejtën dhe sa më shumë shkëputemi se mos harroni është java, jemi në javën e fundit pothuajse të korikut dhe arnojmë nga gushti dhe gushti besomëni për pjesë më të madhe prej jush. Si 10 ditë që 2 dhe 10 ditë që 3 do shikoni që do e ndjeni shumë të nevojshme për shumë nëse jeni në një lidhje ose marrëdhënie ose një martesë ose bashkëpunim që nuk ju bën të ndjeni mirë, po ju duket sikur të tjerët ju kontrollojnë jetën dhe ju thon ata se çfarë duhet bërë, atëherë këtu kam përshtypjen se shumë prej jush do kërkojnë të shkëputen, njëre mirë. Kështu që dita e han për ju nis me tipare të tilla. Do thon tregon gjëra që nuk ju ndihmojnë të esni përpara. Dita e martë ju sjell mundësi. Këtu jemi tepër tek rikthimet, okay? Mund të jetë një mundësi bashkëpunimi, pra ktheheni të bashkëpunoni me persona që keni bashkëpunuar dhe më përpara, me të cilët sta thua shukricët paksa, ose mund të kemi një mundësi li bashkimi. Atëherë ky është një fillim i ri, ose një mundësi e dytë për t'i bërë gjërat të funksionojnë kësaj here. Varet nga ju se sa do e kapni këtë mundësi. Do me thënë, nëse ju keni mësuar nga gabimet tuaja, nëse, jo vetëm nga gabimet, por dhe nga eksperiencat e më parshme, atëre dhe do me thënë, i keni vën mirë, keni mësuar mirë me ato mësimet tuaja, mësimet ju janë bërë mësime, atëre keni shumë mundësi që ky fillimi i ri të jetë diçka shumë e madhe për ju në vazhdim me sipër dhe madje këtu mund të ndërtohet gjithë lumturia juaj. Sidomos për ju që keni një rikthim nga e kaluara, pra po jepet mundësia të jeni përsëri të lumtur, të jeni përsëri mirë, nuk e di se sa realisht do të shfrytëzoni këtë gjë. Nëse do dini të shfrytëzoni sikur se unë e thash, atëherë ky fillim i ri është i juaj dhe shumë i bukur për sa i përket armës. Nëse jo pastaj më vjen keq, por çdo gjë të çoni dëm përsëri. Pra ashtu sikur se vjen kjo mundësia ashtu dhe largohet sepse ju nuk do dini ta vlerësoni. Po, dhe pse ditën e martë e mërkurë kuptoni se nuk arrini dot ta bëni këtë gjë, janë dy kampe, do të thënë do e ndajmë në dy pjesë të gjë. Por ju që po prisni një rikthim nga një person i caktuar, e kuptoni që ky person kthehet, ju jepni një mundësi të dytë, por që ky s'ka ndryshuar. Pse? Sepse është brenda veseve, është brenda manipulimit, është po ai person që ka qenë dhe nuk ndryshon. Okej, do të thënë këtë lloj tiparesh ka. Në qoftë se juve vetë jeni këta persona që jeni tipa që kontrollues, jeni tipa që keni një ves, jeni tipa që nuk doni t'i bëni keq tjetrit, por që çfarë të bësh në mënyra juaj jetesës është e tillë ose tipi juaj është i tillë që dashje pa dashje u krijoni probleme të tjerëve, atëherë sado që do jepet një mundësi e dytë them se do e çoni i dëm. Pse? Sepse nuk keni ndryshuar dhe nuk mund të ndryshoni, sepse vesi juaj është më i fortë se ju. Kështu që si ta marrim kështu, si ta marrim ashtu, këtu na del që dita e mërkurë na hap sytë qartas dhe na tregon se e para duhet të kemi kujdes nga persona që nuk kanë ndryshuar, kërkojnë të na manipulojmë, jemi brenda vesit, jemi brenda tërheqjes fizike që nuk na la hapësira për të përdorur trurin, për të bërë zgjedhjet tona. Dhe këtu pastaj duhet bërë ai ndryshimi i madh. Domethënë, këtu duhet ndarë mendja, këtu duhet përdorë logjika, arsyeja mbi ignorancën. Ignoranca çfarë është? Çfarë do gjë që quhet padije, çfarë do gjë që quhet vesë, se dhe vesë ignorancës, sepse nuk arrin ta kontrollojë. Kështu që sido që të jetë kujdes ditën e mërkurës, të mos ka mashtrimet, por dhe ju që jeni duke pritur dikë të rikthehet vërtet ky person, i jepni atë mundësi që i duhet për të qenë përsëri në jetën tuaj, por kam përshtypjen se nuk kam ndryshuar dhe kjo gjë do duket shumë shpejt. Përse i përket pastaj ditës së enjte, ditën e enjte kuptoni se gjithë zgjidhja e problemit ose ta thuash
gjithçka që duhet të bëni prej këtej në vazhdim është të mësoni të doni më tepër veten tuaj, interesat tuaja, dhe nga momenti që e kuptoni këtë gjë, ta thuash se të rilindni edhe një herë dhe të zbuloni edhe një herë veten tuaj atë që kishit haruar që ekzistonte brenda vetes tuaj. Kështu që zgjidhja e vetme që keni prej këtej në vazhdim që t'i bëni gjërat të funksionojnë në jetën tuaj me marrëdhëniet tuaja, jo vetëm personale, por edhe ndërpersonale, domethënë marrëdhënie pune, familjare, kështu me radhë, është pikë së pari të doni veten tuaj dhe të kërkoni të shikoni interesin tuaj. Dhe nga ky moment në vazhdim, besoni ajo çka është e juaja, mbetet e juaja, universi ju a kthen mbase jo me atë person që kishit pritur ose me atë bashkëpunim që kishit pritur, por çon cika ju sjell suksesin. Që nuk ka ndonjëherë rëndësi personi, por ka rëndësi suksesi, të arrijet ajo ndjenja e pastër ose të thosh ai realizimi i pastër për të cilin keni nevojë. Për sa i përket ditës së premte, duket se shpirti juaj binjak është këtu, më në fund është kthyer, si ta thuash, dhe nuk ju thash, nuk është të them se s'bën të jetë personi që prisnit të kthehej, ai edhe mund të ketë humbur. Por gjithnjë, por që këtu ju jepet mundësia të gjeni dikë të ri dhe të jeni vërtet të lumtur me këtë person. Okej, okay, më në fund. Ta nuk përja shtë demuncia që ata që kthehen, nëse sa thua reflektojnë dhe luftojnë me veset e tyre, arrin të qëndrojnë jetën tuaj, por që më tepër i takon personave të rinj që vinë jetën tuaj, personave që ju japin mundësi të reja dhe ju jepni atyre një mundësi për t'ju bërë të lumtur ditën e premte. Ditën e shtunja ku jeni, 50 me 50 do me thënë, ditën e shtun, ajo që ka kuptoni është se jeni, do me thënë, ende në pritje, do me thënë, me sa duket, disa prej jush arin që ta kenë atë rikëthimin që duan, ndoshta në personin që duan, ndoshta jo, si do thjetë do shpërblen, por ka dhe nga ata prej jush janë ende në pritje dhe kjo pritje po ju vret. Dhe ditën e shtun, këto mendime do të keni dhe këto ndjesi do të keni se nuk keni më fuqi të prisni ose jeni shumë të lodhur nga pritja, dhe ditën e diel, gjithçka ka dhe përfaqëson demi është fuqia femërore, jo mashkullore, është energjia femërore demi, është toka, është pjelloria, janë gjitha këto gjëra bashkë, dhe ju e kuptoni se forcën e keni vetë tek vetja juaj. Do me thënë, si do që ta marim, janë dy momente brënda të një të sjavë, është e entja, po është e dita e djelë që si do që të vej situata, për qëfar dollu gjithë që jeni duke pritur, për qëfar dollu i mundësish i po jepni të tjerve, apo që po jepni dhe vetes, këto janë dy momente ku ju e kuptoni se vetë forcën, vetë realizimin, vetë gjithçka që kërkoni të arrini, e keni tek vetja juaj dhe mjafton të doni veten mjaftueshëm, dhe duket se çdo gjë ndryshoni rreth vetes tuaj për veten tuaj. Okej, okay? Nuk e din se kjo ka kuptim, por normalisht kuptim duhet të ketë. Kështu që kjo ja për ju ka më tepër tipare personale ndër personale, ju prek më tepër në jetën tuaj sentimentale dhe profesionale, me mundësi të dyta që po jepni ju të tjerëve ose po japi të tjerët juve, dhe mundoni thjesht të shfrytëzoni në maksimum ai sa të jetë e mundur. Sigurisht që kuptoni edhe se duhet të jeni më të kujdesshëm me veten tuaj, me shëndetin tuaj dhe me veçënien tuaj brenda kësaj jave.